Tashti rinia e ka e ka kuptue thellë fejen islame se çka duhet, se e vetmja fe që i zbut zemrat e njerëzve është feja islame. Po tashti ajo dëshira e çdokujt. Nëse Zoti xheleshanu ja bon nasip dikujna fejen islame, s'ka kush që e nxjerr pi saj. Po nëse jo, atëherë janë të lirë njerëzit. Janë të lirë njerëzit, e don, e don, s'e don, s'ki shka ti ma shumë, s'ki, s'ki nevojë me, me bindën ata. Bindja është shpirtnisht, kur bind njeri shpirtnisht, atëherë mo s'ka kush që e mposht pi asaj rrugës. Çdo hap në Zhegër të kujton se liria nuk erdhi rastësisht, por u ndërtua me gjak, me durim dhe me besim. Na prisni të dielën tjetër nga një pjesë tjetër e Kosovës me histori, tradita, dashuri dhe bujari.